mia për sa i përket lojës. Unë pavarësisht se realisht isha i mërzit me ty, e vërtet isha i mërzit e menoja vazhdimisht. E kur erdhi dhe zinxhiri kastile, prapë ta thash imunitetin që të kuptosh që s'kam lojë me ty. Edhe janë mendimet e tuja që mu më majnë larg. Unë, si që njoh Mateon që njoh, ti nuk më kishe zgjidh në zinxhir. Ti në zinxhir më zgjidhe se me thonë kisha a din. Po unë po ta them pse të zgjodha. Edhe në qoftë se ti ma ngule mu, unë apet s'apet a din. Po pra për të vërtetu ty që nuk të kam ty për lojë. Po ti këtë meno, ti ishte për lojë, unë të kisha ardhë që në fillim, të isha afru, të kisha fol, të kisha bë si romantik. Qoftë se do ishte për lojë. Unë prandaj s'kam ardhë me të zënë hapësirën private. Intuita ime thotë se ka hala dyshime. Ça me ba? A me deka? Po jo, më, pa mos i flasim. Jo. Po po dhe me dek, pa mos i po, flasim. Veç koha i qartëson dyshimet e mia, po, nuk i pra qartëson një bisedë. Tash na mundëm me i fol gjitha gjanat, po mos pra, ka problem. Po me fol pra jemi. Po pra, po, një bisedë, hmm. apet s'apet mu nuk m'i qartëson dyshimet. Po, dyshimet m'i qartëson koha. Po dakord pra koha, unë them shyqyr që fitum aty të dy, ose të fitoja vetëm unë, se po të fitoja ti s'kisha.